Ana, ky është edicioni qendror I lajmeve këtu në Radio Televizionin Ora News, stilit kryesor. 265 të vdekur dhe mbi 3000 ushtarë të arrestuar është bilanci I grushtit të shtetit në Turqi, në pranga kanë përfunduar 2 komandantë të lartë dhe 10 gjyqtarë. Presidenti Erdogan thirrjet hapur SBA-s për të dorëzuar Gülen-in që e cilëson si trurin e grushtit të shtetit, por Washingtoni kërkon provat besueshme. Ministri I Jashtëm Ditmir Bushati akuzon presidentin për sjellje të paprecedent dhe shkelje të protokollit, nuk po sqaron opinionin pse anuloi takimin me ambasadorët. Rama dhe Basha ngacmuan me statuse në Facebook për reformën në drejtësi, por nuk caktojnë asnjë takim dypalësh, PD kërkon rikthimin e negociatorëve. Shteti Islamik merr përsipër sulmin në Nice ku vran 84 persona, ndërkohë 5 të dyshuar janë arrestuar nga policia. Ka dështuar grushti I shtetit në Turqi, afërsisht 3000 ushtarë, përfshirë dhe oficerë të lartë të ushtrisë u arrestuan më njëherë pasi qeveria mori kontrollin. 265 persona janë vrarë, ku mbi 100 janë ushtarë, pjesë e komplotit dhe rreth 1500 të tjerë janë plagosur gjatë përplasjeve të armatosura të natës së shkuar. Kryeministri I Turqisë konsideroi sulmin një njollë të zezë në demokracinë e vendit dhe akuzoi drejt për drejt klerikun që jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Fethullah Gülen, I cili hodhi poshtë çdo akuzë. Ildirim tha se qeveria e tij do të marrë në konsideratë dënimin me vdekje, I cili nuk është në kushtetutën aktuale të Turqisë dhe I dërgoi mesazh të qartë Shteteve të Bashkuara të Amerikës, duke thënë se kush mbështet Gülen nuk është mik me Turqinë. Rreth 2839 ushtarë, përfshirë oficerë të lartë, janë arrestuar pas grushtit të befasishëm të shtetit në Turqi. Zyra e presidentit Erdogan raportoi se bilanci I sulmeve të së premtes është 265 të vdekur, ku 161 janë civil dhe në mesin e civilve 20 konsiderohen si pjesë e komplotit, ndërkohë që 104 të tjerë kryesisht ushtarë janë vrarë gjithashtu nga forcat e sigurisë. Gjatë përleshjeve raportohen edhe për 1440 persona të tjerë të plagosur. Kryeministri I Turqisë Binali Yildirim, në një konferencë për shtyp të mbajtur pas dështimit të grushtit të shtetit, e quajti sulmin një njollë të zezë në demokracinë e Turqisë, duke shtuar se populli dha përgjigjen më të mirë terroristëve. Ai tha se anëtarët e strukturës paralele, të drejtuar nga kleriku me bazë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Fethullah Gülen, janë në duart e drejtësisë, duke akuzuar kështu në mënyrë të drejtë për drejtë armikun historik të presidentit Recep Tayyip Erdogan. Kryeministri turk tha gjithashtu se qeveria do të marrë në konsiderat ndryshimin në kushtetut për të rikthyer dënimin me vdekje. Yildirim në konferencën për shtyp I ka dërguar edhe një mesazh të drejtë për drejtë Shteteve të Bashkuara të Amerikës, vendi në të cilin Gülen qëndron që prej 1999-s. Olayın başından beri Nuk arrit të imagjinoj se si një vend mund të mbështes Fethullah Gülen, lider të një organizate terroriste, veçanërisht pas asaj që pam natën e shkuar. Një vend që mbështet Gülen nuk është vend mik I Turqisë. Madje ky do të ishte një akt kundër vendit tonë. Ndërkohë edhe vetë Erdogan në fjalën drejtuar popullit fajsoi strukturat paralele për grushtin në një referencë të qartë për Fethullah Gülen. Ai tha se organizatorët e sulmit do marrin ndëshkimin që meritojnë. Një grup personash organizuan grushtin në shtetit. Ky ishte një sulm ndaj unitetit dhe sovranitetit kombëtar. Ka pasur përpjekje të vazhdueshme për përmbysjen e qeverisë. Ky ishte një atentat ndaj ADEU-t organizuar nga struktura paralele. Ata që organizuan këtë push do ta paguajnë shtrenjtë. Megjithatë në një deklaratë, Gülen hodhi poshtë çdo akuzë, duke dënuar fuqishëm sulmin. Ne dënojmë çdo ndërhyrje ushtarake në politikën e brendshme të Turqisë, që destabilizon vendin. Lëvizjet e këtyre çarçeve që organizuan grushtin e shtetit janë të papërgjithshme. Gjithçka filloi të premte në mbrëmje, kur tanket u rreshtuan në dy ura mbi ngushticën e Bosforit në Stamboll, duke bllokuar rrugët dhe trafikun, ndërsa avion dhe helikopter fluturuan gjatë gjithë natës në kuota të ulta. Shpërthime dhe armëzjarri janë dëgjuar në Ankara, Stamboll dhe gjithë brenda natës. Mira turq dëgjuan thirrjen e presidentit turk për të mbrojtur vendin e tyre, të cilët zbarkuan në rrugët e qyteteve kryesore duke demonstruar mbështetjen e qartë për presidentin. Por ka qenë decisiv dhe roli I policisë, e cila dëshmoi besnikërinë ndaj presidentit. Ushtarët e grushtit braktisën tanket dhe mjetet e tyre në shenjë dorëzimi. Forcat qeveritare kanë përdorur avionet luftarak F-16 për të rrëzuar një tjetër helikopter dhe për të qelluar mbi tanket pranë pallatit presidencial. Kryeministri turk Binali Yildirim urdhëroi ushtrinë që të qëllojë mbi çdo mjet që zotërohet nga organizatorët e grushtit të shtetit, ndërsa akuzoi ushtrinë se ka qëlluar mbi civil të pafajshëm.
Dorëzimi një njësie me 60 ushtarë, të cilët kishin marrë kontrollin e një prej urave të Bosforit në Stamboll, u shfaq drejt për drejt në televizionet turke mëngjesin e kësaj të shtune. Në një deklaratë zyrtare, Ministria e Jashtme Turke tha se forcat armatosura nuk janë përfshirë në përpjekjen për gru shteti, por vetëm një klik e saj, e cila do të marrë përgjigjen e merituar. Presidenti I Turqisë Tayyip Recep Erdoğan I ka bërë një thirrje të drejtë për drejtë Shtetet Bashkuara të Amerikës të dorëzojnë menjëherë Fethullah Gülen nëse e konsiderojnë Turqinë një vend aleat. Duke folur përpara mira mbështetësve që dolën për të festuar dështimin e grushtit të shtetit, Erdoğan tha se SBA duhet të arrestojë dhe ekstradojë Gülen-in pasi siç tha ai kleriku përballet me akuza në lidhje me grushtin e shtetit në Turqi. Presidenti Erdoğan u shpreh se lëvizja Gülen ishte një tumor brenda ushtrisë pasi tani nuk ekziston më. Me herët, Parlamenti Turk zhvilloi një mbledhje urgjente pas ngjarjeve që tronditën Turqinë. Edhe pse godina u dëmtua rënd gjatë sulmit të mbrëmshëm, deputetët u mblodhën në sallën kryesore ku një zëri dënuan grushtin e shtetit. Kjo ishte hera e parë që të gjitha partitë politike mbajtën qëndrim të unifikuar, të cilin e shprehën përmes një deklarate përbashkët. Por më herët, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë reaguar pas deklaratës së kryeministrit turk Binali Yildirim se pas grushtit të shtetit fshihet kleriku islamik Fethullah Gülen. Sekretari amerikan I shtetit John Kerry kërkoi Turqisë të dorëzojë çdo provë që ka kundër Gülen, I cili aktualisht jeton në azil në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Duke folur nga Luksemburgu, Kerry tha se Shtetet e Bashkuara të Amerikës deri tani nuk kanë marrë asnjë kërkesë për ekstradimin e klerikut. Ne ftojmë qeverinë e Turqisë që të na sjellë çdo provë të lishme që mund të ketë ndaj tij dhe Shtetet e Bashkuara do të gjykojnë më pas situatën në mënyrë të drejtë, tha Kerry. Ndërkohë në një deklaratë lëshuar nga shtëpia e Bardhë, thuhet se presidenti Obama ka ritheksuar mbështetjen për qeverinë e zgjedhur në mënyrë demokratike të Turqisë, por ndërsa shpreh keqardhjen për humbjen e jetëve të pafajshme, presidenti amerikan nënvizon se është thelbësore që qeveria e Turqisë të veprojë brenda ligjit dhe të shmang akte që mund të provokojnë sërish dhunë dhe destabilitet. Si që zotua e qeveria turke ka nisur hakmarje ndaj organizatorve të grushtit të shtetit, 3.000 ushtar janë arrestuar si dhe 2 komandant të lartë të ushtrisë turke, por arrestimet janë shtrirë edhe në sistemin e drejtësisë, ku më shumë se 10 gjyqtar kanë përfunduar në qeli, pasi akuzohen për lidhje me fondacionin e Gülenit. Ndërkohë, 2.725 gjykatës të tjerë janë pushuar me njëherë nga puna. Për sa u përket të 8 ushtarve që kërkuan azil në Greqi, situata mbetet e paqartë, pasi sipas Ankaras, ata do të ekstradohen, por nga Athina s'ka ende asnjë konfirmim zyrtar. Pasi raportuan se vendosën kontrollin, qeveria e Turqisë ashtu si shpremtoi, ka nisur një operacion të gjerë kundër të gjithë zyrtarëve të lidhur me rrjetin e klerikut Gülen. Mësohet se komandanti I ushtrisë që drejton forcat këmbësore, general Adem Hududi, si dhe komandanti tjetër, Erdal Öztürk, janë arrestuar, të cilët janë deri tani dy zyrtarët më të lartë të prangosur. Ndërkohë mësohet se përveç 3.000 ushtarëve të arrestuar, mes tyre ndodhen edhe një numër oficerësh të lartë dhe mbi të gjithë rëndon akuza për përfshirje në grushtin e shtetit. Arrestimi janë kryer dhe në shkollën ushtarake në Stamboll, ku forcat e sigurisë kanë prangosur 80 student të akuzuar si pjesë e grushtit të shtetit. Ndërkohë ministri I Jashtëm Mevlut Çavuşoğlu ka njoftuar në Twitter se 8 ushtarët që u larguan me një helikopter në Greqi, ku dhe kërkuan azil, do të ekstradohen shumë shpejt. Diplomati turk tha se kishte biseduar me homologun grek Nikos Kocias, I cili kishte konfirmuar ekstradimin, por mediat greke kanë thënë se qeveria e Athinës nuk e ka konfirmuar këtë lajm. Ndërkohë, tanket që një natë më parë pushtuan rrugët e Stambollit dhe Ankaras, po kthehen në bazat ushtarake, por baza ajrore e Incirlik, që përdoret nga forcat amerikane për sulmet në Siri, është mbyllur. Ndërsa mediat vendase kanë shfaqur foto të ushtarëve të arrestuar, të cilët janë të zhveshur dhe po mbahen në qeli të mbi ngarkuara. Reuters ka shfaqur disa imazhe të qytetarëve që qëllojnë me shkopin gome një grup ushtarësh në urën e Bosforit. Ndërkohë, mediat vendase thanë se 2.725 gjykatës janë pushuar nga puna në të gjithë vendin. 10 gjyqtar janë arrestuar, mes tyre edhe një gjyqtar I gjykatës kushtetuese. I arrestuari është Alparslan Altan, zëvendës kryetari I gjykatës, që është institucioni drejtësisë më autoritar në vend, ndërsa 140 gjyqtar të tjerë janë në hetim. Të gjithë ata dyshohet se janë pjesë e rrjetit të klerikut Gülen.
Pas ngjarjes së grushtit të dështuar të shtetit në Turqi dhe kaosit të krijuar disa orë më radhë deri në rivendosjen e pushtetit të presidentit Erdogan, pati tronditje edhe tregu eror i fluturimeve drejt Turqisë. Fluturimet drejt Stambollit u anuluan nga pjesa më e madhe e shteteve, e njëjta gjë ndodhi edhe për fluturimin e orës 9:25 minuta nga Tirana drejt Stambollit, ndërsa ende nuk ka një vendim për udhëtimet e planifikuara gjatë mbrëmjes. Sipas burimeve zyrtare nga aeroporti ndërkombëtar i Rinasit, fluturimet drejt Antaljes kanë vijuar sipas programit. Pas ngjarjeve të ndodhura mbrëmjen e së premtes në Turqi, ku shumë shtete anulluan fluturimet drejt ti. Edhe në aeroportin në shqiptar Nën Tereza, fluturimet e programuar drejt Stambollit mëngjesin e sotëm janë anulluar. Ajo që duhet theksuar është se fluturimet drejt Antaljes vijojnë normalisht. Ngjarjet që pasuan grushtin e shtetit në Turqi kanë ndikuar që udhëtimi i programuar rreth orës 9:25 të mëngjesit të së shtunës nga aeroporti shqiptar Nën Tereza drejt Stambollit gjithashtu është anulluar. Ndërsa ende nuk është marrë një vendim i dytë për udhëtimet e programuar gjatë mbrëmjes së të shtunës. Sipas burimeve zyrtare nga aeroporti ndërkombëtar i Rinasit, fluturimet nga Tirana drejt Antaljes vijuan normalisht sipas orarit të planifikuar. Ndërkohë, Ura News ka bërë një vëzhgim dhe në ambasadën turke në Tiranë, ku situata pas ngjarjeve në Stambull paraqitet e qetë. Kjo seli diplomatike doli mes natën e së premtes me një njoftim zyrtar mbi ngjarjet në Turqi. Shteti islamik ka marrë përsipër sulmin e ndodhur 2 ditë më parë në Nicë të Francës, ndërkohë autoritetet kanë gjetur edhe 5 bashkëpunëtorë të tjerë të dyshuar si të lidhur me autorin e masakrës së ndodhur në Nicë, ku 84 persona gjetën vdekjen dhe dhjetra të tjerë u plagosën. Identiteti dhe shtetësia të ndaluarve nuk bëhet i ditur dhe as roli i tyre në sulmin tragjik të ndërmarrë në ditën kombëtare të Francës. Autoritetet franceze kanë arrestuar 5 persona të cilët dyshohet se kanë lidhje me sulmin e frikshëm në Nicë, ku 84 persona humbën jetën dhe mbi 150 të tjerë u plagosën. Lajmi është bërë i ditur nga prokurori i Parisit, i cili specifikoi se 2 arrestime u kryen të premten dhe 3 të shtunën. Mohamed Luajash Bulel hyri në mes të turmës së njerëzve të grumbulluar për festivalin e fishek zjarëve në lungomaren e qytetit me rastin e festës kombëtare. Nga 84 viktimat, 10 ishin fëmi dhe nga të plagosurit 52 janë ende në gjendje të rënd shëndetësore. Shteti islamik mori përsi për sulmin e rënd 2 ditë pas ngjarjes. Agjencia e lajmeve Amak, e lidhur me grupin ekstremist, tha se sulmi ishte një përgjigje operacioneve ndërkombëtare që luftojnë shtetin islamik në Siri dhe Irak. Presidenti i Francës François Hollande mblodhi kabinetin e tij dhe ekspertë të sigurisë sot në mëngjes, ku sërish bëri thirrje për unitet kombëtar. Hollande tha se sulmi terrorist i Nicës i ka detyruar autoritetet të zgjasin gjendjen e emergjencës edhe me 3 muaj të tjerë. Hollande kishte propozuar heqjen e gjendjes së jashtëzakonshme më 26 korrik, por ndryshoi vendimin e tij pas sulmit të Nicës. Ministri i Brendshëm Bernard Cazeneuve u shpreh se personi përgjegjës për sulmin është radikalizuar në kohë rekord, çka dëshmon edhe një herë vështirësi të mëdha në luftën kundër terrorizmit. Një fqinjë Bulel tha se nuk besonte që përgjegjësi ishte pjesë e shtetit islamik. Nuk e kam parë ndonjëherë të shkojë në xhami. Ai nuk ishte musliman gjatë muajit Ramazanit e shija që pinte duan, tha Samik. Duke folur në Nicë, presidenti Këshillit Rajonal të Komunitetit Musliman, Boubacar Bekri, tha se të gjitha xhamit janë në lutur në të njëjtën kohë për viktimat dhe kanë bërë thirrje për vigjilencë dhe durim. Shumë besimtarë janë bashkuar thirrjes së xhamive për të dhuruar gjak në këtë situatë vështirë për vendin. Ministri i Jashtëm Ditmir Bushati ka përdorur tone mjaft kritike ndaj presidentit Nishani për mungesën e sqarimit lidhur me anulimin e takimit me ambasadorët. Përmes një shkrimi në Facebook titulluar Shpërfillësit e ligjit dhe frikacakët nga reforma, kreu i diplomacisë shqiptare thotë se veprimi i presidentit është i paprecedent dhe në shkelje të ceremonialit të shtetit. Bushati thekson se koha e trajtimit të trupit diplomatik mbi bazën e vendeve të rezervuara ka perënduar që kur shqiptarët me votën e tyre të lirë e nxorën në opozitë partinë e presidentit. Ministri i Jashtëm Ditmir Bushati ka kritikuar presidentin e Republikës për thyrjen e ceremonialit me ambasadorët, duke i kërkuar të sqarojë opinionin publik për shkelen e praktikës së konsoliduar diplomatike shumëvjeçare, duke mos i pritur për shpërfillësit e ligjit dhe frikacakët nga reforma, e nisë reagimin e tij kryediplomati Shqipërisë. Përmes postimit në rrjetin social Facebook, Bushati shkruan se është e habitshme që presidenti nuk sqaron për veprimin e tij të paraprecedent në shkelje të ceremonialit të shtetit, por preferon të keqpërdor të llahat e vendstrehimeve politike. Ceremoniali, thot Bushati,
si pike vetë me referimi për protokollin e shtetit, siguron mirëkuptimin dhe bashkëpunimin midis institucioneve dhe aplikohet njësoj për presidentin, kryetarin e kuvendit, kryeministrin, ministrin e punëve të jashtme. Nuk lë shteg për interpretime partijake dhe as për trajtim privat të institucioneve shtetërore. Ka perënduar koha e trajtimit të trupit diplomatik mbi bazën e vendeve të rezervuara, që kur shqiptarët me votën e tyre të lirë nxorën opozit partinë e Zotit President, shkruan ministri jashtëm. Keqardhje për presidentin e kërkim të konflikteve të vogla që hesh dhe pranon çmentimin e kulturës së korporatës në drejtësi, vijon më tej komente. Bushati ka shprehur keqardhje edhe për atë që e cilson amnezi presidenciale ndaj paranojës së partisë së presidentit për reformën në drejtësi, për të cilën shkruan se po e çon këtë të fundit gjithnjë më shumë drejt instinkteve dhe metodave izoluese. Për Shqipërinë çështja më madhore mbetet miratimi i reformës në drejtësi, përfundon reagimi ministrit të jashtëm Ditmir Bushati. Kryeministri Edi Rama i është drejtuar me një letër publike kreut Partisë Demokratike Luizin Basha për të gjetur një dakordësi lidhur me reformën në drejtësi. Në letrën që Rama i dërgoi pa korr pas deklaratës së ambasadorit Lu, bie në sy mungesa e një ore apo vendit caktuar për të takuar, ndërsa kërkonte se koha nuk pret më dhe se sfida që kanë përpara është historike për të mos u turpëruar përpara popullit. Një ditë pasi ofroi konsensus në letër të bardhë, kryeministri Edi Rama i është drejtuar me një letër kryetarit të Partisë Demokratike, ku i shpreh sërish gatishmërinë e tij për të mbështetur çdo propozim opozitar, i cili pranohet edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Në një letër ku përmban edhe dimensione njerëzore, kryeministri uron ditëlindjen e vajzës kryetarit të opozitës, ndërkohë thotë se refuzimi i reformës do të ishte një tur për vendin tonë në sytë partnerëve ndërkombëtar. Si mund t'ja bëjmë në këtë vendi ton, njerëzve tan, fëmijëve të këtij vendi? Duke i uruar gëzuar ditëlindjen e vajzës suaj, dua të nënvizoj këtu në fund, se jam gati të mbështes pas një urrejti çdo propozim që do të bëni, për të kaluar me sukses këtë reformë etike e për të shpëtuar vendin nga një llosje e pashmangshme dhe rreziku real i regresit demokratik në rast dështimi. Natyrisht, çdo propozim do të jetë i pranueshëm për aleatët tan strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian. E ndërkohë që propozimin tuaj të fundit ata e kanë rrëzuar edhe publikisht, mbetem me padurim në pritje të një reagimi konstruktiv nga ana juaj. Koha nuk pret, sfida është historike. Në letër, kryeministri referohet deklaratës së ambasadorit amerikan Donald Lu dhe zyrtarit të lartë gjerman, të cilët kritikuan qëndrimin e politikës shqiptare përballë reformës në drejtësi. Rama thotë se nuk ka ndodhur kurrë që bota demokratike të shënjestronte të opozitën në mënyrë të drejtë për drejtë, por kjo sipas tij tregon se rëndësia e reformës në drejtësi është e jashtëzakonshme. Nuk do të ndodhë kurrë që bota demokratike të shënjestrojë opozitën këtu, në vendin tonë të vogël. Përmes zërave më autoritar të saj, nëse rëndësia e reformës në drejtësi nuk do të ishte e jashtëzakonshme, dhe jo vetëm për Shqipërinë vetvete, por edhe për Shqipërinë si një vend aktualisht jo problematik i Ballkanit Perëndimor. Ska hije dyshimi për mua se ky angazhimi pa precedent i partnerëve tanë në këtë proces është edhe një çështje forcimit të mëtejshëm të ligjshmërisë në Shqipëri, si një element që rrit qëndrueshmërinë demokratike të shtetit tonë në funksion të rritjes së sigurisë së vendit e të vetë rajonit ku jetojmë. Çka Shqipëria rrezikon të humbas nga mosmiratimi i reformës në drejtësi sipas kryeministrit është vërtet jashtëzakonisht shumë. Kjo është një nga ato njolla që nuk hiqen për një kohë shumë të gjatë ndërkombëtarisht dhe që kushtëzojnë cilësinë e marrëdhënieve më të rëndësishme ndërkombëtare të vendit. Një ditë më parë ambasadori amerikan ishte jashtëpër me kryeministrin dhe kreun e opozitës, të cilët ju bëri një propozim të çuditshëm: të mbyllen në një sallë, të gjejë një zgjidhje, ndryshe mund të mbyllen brenda asaj salle takimi së bashku për jetë. Luizin Basha reagoi menjëherë pas letrës së kryeministrit, duke theksuar se reforma në drejtësi kërkon seriozitet dhe impenjim, jo tallje dhe as manovra politike. Në reagim, Basha i sugjeron kryeministrit të lërë letrat e hapura dhe publike, ndërsa thotë se propozimi i opozitës bazohet 100% tek rekomandimet e Venecias, të cilat Partia Demokratike dhe Partia Socialiste sipas tij i kanë pranuar si udhërrëfyesin e vetëm. Basha i bën thirrje Ramës të autorizojë negociatorët e Partisë Socialiste dhe t'i kthejnë negociatave për zgjidhje. Eduard Kukan dhe Knut Flekenstein, dy raportuesit për Shqipërinë në Parlamentin Evropian, i kërkojnë politikës shqiptare që të bëjë çdo përpjekje për arritjen e konsensusit për reformën në drejtësi. Nëpërmjet një deklarate të përbashkët, dy europarlamentarët shprehin keqardhje për refuzimin e propozimit hibrid, ndërsa kërkojnë që operacioni ndërkombëtar i monitorimit të ketë rolin që përcakton Venecia në reformën në drejtësi. Kukan dhe Flekenstein thonë se përfshirja e ndërkombëtarëve do të forcojë kredibilitetin e reformës në sytë e publikut shqiptar dhe të bashkësisë ndërkombëtare.
Raportuesit për Shqipërinë në Parlamentin Evropian, Eduard Kukan dhe Knut Flenkenstein, shprehen të keqardhur pse forcat politike shqiptare refuzuan propozimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për reformën në drejtësi. Kukan dhe Flenkenstein, të cilët negociuan për ligjin e dekriminalizimit, I bëjnë apel politikës shqiptare që të vijojë përpjekjet për kompromis, që reforma në drejtësi të jetë konsensuale. Na vjen keq që propozimi I fundit I komunitetit ndërkombëtar nuk u pranua. Megjithatë, ne jemi të bindur se zgjidhja është brenda mundësive. Është detyra e shtetit shqiptar të garantojë sundimin e ligjit për qytetarët e saj dhe është përgjegjësi e liderëve politik në Shqipëri të miratojnë një reformë të besueshme në gjyqësor, e cila do të garantojë një sistem të pavarur dhe efikas. Dy raportuesit në Parlamentin Evropian kërkojnë që ndërkombëtarët të jenë pjesë e procesit të vettingut, pasi sipas tyre kjo I jep drejtësisë besimin e munguar. Ne mbështesim rolin e parashikuar për operacionin monitorues ndërkombëtar për të mbikëqyrur të gjithë procesin e verifikimit. Sipas mendimit tonë, kjo nuk do të zvogëlojë rolin e autoriteteve shqiptare, I cili është thelbësor. Përfshirja ndërkombëtarëve do të forcojë besueshmërinë e reformës në sytë e publikut shqiptar dhe të komunitetit ndërkombëtar, dhe është në përputhje me rekomandimet e Komisionit të Venecias. Duke pasur parasysh rëndësinë e kësaj reforme për të ardhmen integruese të vendit tonë, dy europarlamentarët shprehen gatishmërinë për të ndihmuar politikën në Shqipëri për të arritur marrëveshjen e nevojshme për miratimin e reformës. Banka e Shqipërisë konstaton nëse bizneset po kërkojnë kredi kryesisht për të mbuluar shpenzimet e përditshme dhe më pak për investime. Në tremujorin e dytë kërkesa për hua ka mbetur e pandryshueshme e ndikuar negativisht nga situata e përditshme e ekonomisë, e cila krijon pasiguri te kompanitë private dhe bën që të mos kërkojnë kredi për të zgjeruar aktivitetin. Sipas Bankës së Shqipërisë në tremujorin e dytë të vitit kompanitë mëdha kanë të kurur kërkesën për hua, ndërsa raportohet rritje nga bizneset e vogla dhe të mesme. Bizneset po kërkojnë kredi kryesisht për të mbuluar shpenzimet e tyre të përditshme dhe më pak për investime. Raporti fundit I aktivitetit kredituës I publikuar nga Banka e Shqipërisë konstaton se në tremujorin e dytë të këtij viti, kërkesa e bizneseve për kredi ka mbetur pothuajse e pandryshuar. Bankat raportojnë rritje të kërkesës për ndërmarrjet e vogla dhe të mesme, ndërsa kërkesa për kredi e ndërmarrjeve të mëdha raportohet në rënje. Kërkesa e bizneseve në tremujorin e dytë sipas qëllimit të përdorimit është regjistruar me rritje për kapital qarkullues dhe me rënje për investime. Banka e Shqipërisë ka analizuar edhe faktorët që përcaktojnë një ecuri të tillë. Bankat vlerësojnë se kërkesa e bizneseve për kredi është nxitur nga nevoja për financim për kapital qarkullues edhe për financim të investimeve. Vendimet e Bankës së Shqipërisë dhe mungesa e financimeve alternative ka ndikuar gjithashtu pozitivisht këtë kërkesë. Nga ana tjetër, situata makroekonomike në vend gjatë këtij tremujori është perceptuar me ndikim negativ në kërkesën e bizneseve për kredi. Shfuqizimi I ligjit për kontributet e profesioneve të lira nga gjykata kushtetuese ishte I pritshëm. Eksperti Zef Preqi sqaron se vendimi I qeverisë ishte arbitrar dhe I padrejt, pasi profesionet e lira mbajnë peshë të rëndësishme në ekonomi. Shfuqizimi I ligjit për rritjen e nivelit të kontributeve shoqërore dhe shëndetësore për profesionet e lira pritej pasi ishte një vendim arbitrar I qeverisë. Kështu mendon eksperti Zef Preqi dhe argumenton se këto profesione u ndëshkuan nga kjo mas. Do të ishte dëshueshme që qeveria të heqë dorë nga mekanizmat arbitrar, arrogant, administrativ që imponon biznesit në marrëdhëniet e saj me të. Preqi kërkon qeverisë që të gjejë masa të tjera për të rritur kontrollin ndaj biznesit, duke shmangur rrugë të tilla represive. Ne duhet të mësohemi me një kulturë qeverisë tjetër, me më pak arrogancë dhe me më pak instrumente të ndërhyrjes shtetërore në ekonomi. Natyrisht, problemi I referencave në tërësi, qoftë në paga, qoftë në çmime, qoftë në dogana, ka qenë një mekanizëm I cili është adoptuar në kohën kur shteti kishte një nivel shumë më të ulët se sot funksionimit. Se çfarë do të ndodhë me paratë e paguara, tashmë duhet të pritet vendimi I zbardhur I gjykatës kushtetuese. Ky vendim, metet për të parë kur të zbardhët, përsa takon periudës përpara hyrjes në fuqi të tij, si rregull, vendimet e tilla nuk kanë fuqi prapaveprueuese. Por, gjithsesi, është një rregullim I pritshëm dhe që ruan standardet e ekonomisë së tregut në vendin tonë. Gjykata kushtetuese e shfuqizoi ligjin I cili parashikonte pagesë të kontributeve shoqërore dhe shëndetësore të profesioneve të lira mbi bazën e pagës së referencë, duke e konsideruar si të papajtueshme me kushtetutën e Shqipërisë. Në bazë të profesioneve, pagat variojnë nga 41.250 lekë që është më e ulta, në 88.800 që është më e larta.
Gjykata e Tiranës la në burg 20-vjeçarin Andrea Memollari, i cili aksidentoi për vdekje 4 ditë më parë sportistën Durata Prifti dhe plagosi dy fëmijët e saj pranë stacionit të trenit. Riu shfaqi tensionuar dhe në gjendje të rënduar psikologjike në sallën e gjyqit, por kjo nuk ndikoi tek gjyqtarët, të cilët i dhanë atij masën arrest me burg. Andrea Memollari, i cili aksidentoi për vdekje në rrugën Jordan Misja, Durata Priftin, dhe e plagosi dy fëmijët e saj, do të qëndrojë në burg. 20-vjeçari Memollari shprehu pendes para gjykatës, duke theksuar se veprimi i tij ka qenë indikuar nga shoku, por togat e zeza vendosën masën arrest në burg për të riun, i cili akuzohet për shkeljen e rregullave të qarkullimit rrugor, me pasoj vdekjen dhe largim nga vendi i aksidentit, vepra për të cilat 20-vjeçari rrezikon nga 6 deri në 21 vite burg. Në sallën e gjyqit, Memollari ishte tetë i tensionuar dhe në gjendje të rënduar psikologjike, ndërsa përpiqej të mbulonte fytyrën para kamerave. Jashtë kamerave, avokati i tij mbrojtës njoftoi se do apeloj vendimin e gjykatës, duke e kërkuar zbutjen e masës së dhënë nga gjykata e shkallës së parë. Memollari ishte dënuar më parë nga gjykata e Tiranës për shkeljen e rregullave të qarkullimit rrugor. Aksidenti me pasoi vdekjen e sportistes Durata Prifti dhe plagosin e dy djemve të saj pranë stacionit të trenit në Tiranë shkaktoi një reagim të madh publik në rrjetet sociale pas publikimit të pamjeve të ngjarjes. Ju njohim tani me një zhvillim të fundit i cili sapo ka ndodhur pas kritikave të ministrit Bushati ka ardhur edhe reagimi presidentit Nishani përmes një deklarate zyrtare. Kreu i shtetit shprehet se institucioni i presidentit të Republikës e konsideron një rast skandaloz dhe pa precedent aktin e shëmtuar të dhunimit të rregullave dhe ligjeve të shtetit, të detyrës dhe funksioneve të garantimit të sigurisë së gardës së Republikës, të ushtrimit të funksioneve dhe detyrës kushtetuese të presidentit të Republikës nga ana e një funksionari të lartë të shtetit, siç është ministri i jashtëm Ditmir Bushati. Në datën 14 korrik 2016 në orën 19:30, presidenti i Republikës kishte ftuar në një takim ambasadorët e jashtëzakonshëm dhe fuqiplotë të Republikës së Shqipërisë në botë, të cilët ishin thirrur në atë dhe për të marrë pjesë në konferencën vjetore. Ministria e jashtme në mënyrë të përsëritur në fyerjet kushtetutës së Republikës, fyerjet praktikës protokollare shtetërore, dhunim të prerogativave kushtetuese të kryetarit të shtetit e përjashtoi dhe ndaloi pjesë marrin e ti në hapjen dhe zhvillimin e konferencës vjetore. Në çdo rast, konferenca ambasadorve hapet dhe përshëndetet nga kryetari i shtetit, që është presidenti i Republikës dhe askush tjetër. Ky akt i papërgjeshëm, foshnjarak, bizantin dhe i dënueshëm rëndon shumë imazhin e vendit tonë, për fat të keq. Në mënyrë të përsëritur, ministri Ditmir Bushati refuzon të njohë institucionin e presidentit të Republikës. Në pritjen që kryetari i shtetit kishte organizuar në ambientet e presidencës, nuk ishte i ftuar ministri Ditmir Bushati dhe pjesëtar të Ministrisë së Punëve të Jashtme. Lista e të ftuarve ishte dhënë autoritetëve të gardës së Republikës në respekt të procedurave protokollare dhe sigurisë. Me një akt predhunuesi, ministri Ditmir Bushati dhe persona të tjerë të paftuar deportojnë me forcë në ambientin ku do të organizonte pritjen presidenti i Republikës. Një veprim i paekuilibruar dhe i paprecedent në historinë e shtetit shqiptar. Administrata e institucionit presidentit të Republikës, duke shprehur shqetësimin e thellë për mos përmbushjen e detyrës nga punonjësit e gardës së Republikës, i është adresuar drejtuesve të këtij institucioni, i ngarkuar me ligj për të garantuar sigurinë e funksionimit të kryetarit të shtetit për të hetuar dhe marrë të gjitha masat e nevojshme në zbatim të ligjit dhe kushtetutës së vendit, përfundon deklarata e presidencës. Mirë, kthehemi zhvillimeve nga rrethet. Në Vlorë turistët kanë fundjavën kanë braktisur plazhin duke u fokusuar në pushimet alternative që ofron në qytetin bregdetar si muzet apo zonat historike. Në frenimin e pushuesve ka ndikuar moti i keq që përveç oreshjeve dhe erës së fortë ka sjell edhe ulje temperaturash. Moti i keq duket se i ka larguar pushuesit nga bregdeti i Vlorës, edhe pse në fundjavë plazhet janë të boshatisur, kjo për shkak të erës së fortë, por edhe temperaturave të cilat kanë rënë ndjeshëm. Qyteti në këtë ditë shtunë duket si në një ditë zakonshme jave, edhe pse mezi koriu ku të pushuesit ende nuk kanë mbritur në numër të shumtë në qytetin e Vlorës, ndërkohë që edhe trafiku ditën e sotme duket i stabilizuar. Ulja e temperaturave dhe rreshjet që vijojnë prej së premtes ka frenuar ardhjen e pushuesve këtë fundjavë. Si shihet dhe nga pamjet, bregdeti Jonian është i boshatisur, ndërsa ata pushues të pak që kanë qëndruar në Vlorë, kanë zgjedhur muzeumet arkeologjik dhe historik për të kompensuar mungesën e plazhit. Në Vlorë përveç motit të paqëndrueshëm, impakt në uljen e numrit të turistëve kanë dhënë dhe punimet përgjatë bregut për lungomaren, e kthyer në një kantier ndërtimi,
këtë sezon Vlora i ka dhënë prioritet shndrimit të qytetit. Në zonën e plazhit të ri ku ndodhen dhe hapësirat më të mëdha publike, problemet nga derdhja e padisiplinuare urave të zeza është një tjetër faktor që ka larguar pushuesit. Gjithsesi, Vlora dhe mundësitë shumta që ofron për turizëm e ka renditur ndër qytetet më të kërkuara dhe frekuentuar nga pushuesit. Rruga e re e Shirokës është përmbytur në disa segmente të caktuara pas rreshjeve intensive të së premtes, si pasojë vërshimit të ujrave nga mali i Taraboshit në rrugë mbeten inerte dhe zhavor, ndërsa vihet në pikpyetje cilësia e punimeve. Për rrugën e re të Shirokës duket se problemet nuk kanë të sosur sa herë ka rreshje shiu. Kam mjaftuar pak minuta rishe me intensitet të lartë mbrëmjen e së premtes që në disa segmente uji të mbuloi rrugën, ndërsa nga mali i Taraboshit prurjet e prenjve kanë sjell gurë zhavor. Kjo situatë ka krijuar vështirësi në qarkullimin e mjeteve, ndërsa asnjë institucion vendor, përfshirë edhe policinë, nuk u kujdes për të sinjalizuar drejtuesit e makinave të tregojnë kujdes. E njëjta pamje në rrugën e Shirokës u krijua edhe pak muaj më parë nga rreshje, duke vënë në pikpyetje zbatimin e projektit, i cili ka të parashikuar shkarkimet e ujrave. Nuk dihet nëse kjo prezencë e lartë ujë ka ardhur nga bllokimi i këtyre kanaleve apo nga mosprëballimi i intensitetit të rreshjeve. Por pyetja që shtrohet është nëse ky investim është zbatuar me përpikmëri dhe çfarë është lëmpas. Në të kundërt, me nisjen e rreshjeve të shiut në sinën e dimrit, situata rrezikon të jetë disa herë më e rëndë. Rikualifikimi urban në njësi numër 7 në kryeqytet është drejt përfundimit. Kryebashkiaku Velia, i cili inspektoi punimet, vuri në dukje faktin se urbanizimi do t'i shërbej 5.000 banorve në ish-fushën e aviacionit, ndërkohë që bëri me dije se pas urbanizimit në këtë zonë do të vendosen edhe linja e re autobusve. Rikualifikimi urban në njësi numër 7 në Tiranë është drejt përfundimit. Kjo fal bashkisë së Tiranës, e cila ka bërë të mundur që 5.000 banorët që jetojnë në pjesën fundore të ish fushës së aviacionit të kenë në dispozicion shumë shpejt një infrastrukturë moderne. Për të inspektuar nga afër punimet, ishte kryetari i bashkisë Erion Veliej, i cili theksoi se pas urbanizimit, në këtë zonë do të vendoset dhe linja e re autobusve. Dy afër para se të plotësohet një vit nga administrata e re në bashki, kemi zhbllokuar një projekt që e ngledisej prej vitesh edhe që zvarritej pafundësisht. Dhe sot jemi në një fazë ku një pjesë e madhe e punimeve ka mbaruar dhe besoj përpara afatit 10 mujor të punimeve, pra në 5 muaj të një pune intensive, ne do të kemi mbaruar të gjithë urbanizimin e kësaj zone. Pas urbanizimit zonës në këto 18 rrugë, do të filloj operimin e vetë linja e re autobusve, që të sigurohemi që nuk është vetëm asfalti, por është edhe transporti. Velia i kërkoi bashkëpunimin e qytetarëve për të krijuar hapësirat e nevojshme publike brenda zonave të banuara, ndërkohë që vlerësoi vendimin e qeverisë për të legalizuar ndërtimet pa leje. Është shumë gjë e mirë që kjo qeveri i ka legalizuar ndërtesat pa leje, por tani është shumë e rëndësishme që me të njëjtën monedh këta qytetarë që sapo janë legalizuar ti përgjigjen bujarisht qytetit duke lejuar që të paktën 1 metër, 2 metra trotuar ne ti kemi në dispozicion të një hapësire të përbashkët ku përfitojnë gjithë, po sidomos ata që u del prona më pa nëse kanë një trotuar edhe nëse kanë një hapësirë shumë më të këndshme përpara shtëpisë tyre. Ky blok banimi shtrihet midis rrugës së Durrësit, Unazës së Madhe të Tiranës, lumit të Lanës dhe parku tek ish fusha aviacionit. Ndërhyrjet po realizohen në 18 akse rrugore.